Blerdo më thuaj pak nëse të kujtohet bashkëpunimi i verës së vitit 2017 nga William Singe dhe Jonas Blue. Të kujtohet, besoj, e ke dëgjuar. E kam dëgjuar, patjetër. Do të flasim në atë kohë, në fakt kënga e tyre bëri bujë vërtet sepse u realizua në Shqipëri dhe kjo për shkak se në videoklipin e këngës ishte modelja e njohur, ditë më thuar se cila prej modeleve është. Oriola Marashi. A ke hequr zita u dhejri për ta gjetur? Pak po se... Po ti me foto këtë? Jo, hoqa zita u dhejri, sepse akoma qëndron kompleksi Marashi apo Marashi? Po ti Marashi u njërës? Marashi, ja? Po Marashi, se Marashi i bje që të Marashi. Oriola Marashi, në fakt e jo vetëm kaq pasi videoklipi u gjirua në jug të Shqipërisë. Së fundmi, këngëtari britanik Jonas Blue postoi në Instagramin e tij një foto me Oriolën, të cilën e kishte shkëputur nga gjirimet e këngës. Fotoja duket shumë interesante, duket që është në jugun e Shqipërisë, sepse rruga pas makinës është si e pas fajtuar grisur, le të themi kështu, kështu që dallohet qartë. A pse jugu? Zona ndoshta turistike, besoj që duhet kënë të tillë infrastruktura me gjas, por kthimi pas në kohrat e bukura nga gjerimi i klipit për Mama në breakdancing tiku. Na u bë fiksim kjo Mama. Ka shkruar ai krahas fotos, pra më si për ta vërtetuar që është nga jugu i Shqipërisë, kujtimet okay. Më të bukura i është përgjigjur modelja seksi shqiptare. Ndoshta me gjas edhe ndonjë feeling mund ta kenë padur të dy, po tani nuk duan të aludojnë kota. Jesh në jugun ton të bukur të Shqipërisë me një makinë të tillë, një çift shumë i këndshëm, të bashkëpunojnë. E të mos biesh në dashuri me Oriola Marashin, me bukurinë e saj, e pamundur. Nuk i falet ti çunit. Duket sikur po shijon vetë jugun e Shqipërisë, teksa në Oriola Marashin. Po, e vërtet. Ha më diçka të tillë një ashtu. Mirë, po ku do shkojmë për t'i përshëndetur sa? A do të shkojmë tek Hiti Mama në fakt. Do ta si të të sjetë edhe një herë hitin e vitit 2017 si për ta kujtuar edhe një herë tjetër që ajo mbetet një këngë e bukur me William Singe.